Një ndjarë e rënd ka ndodhur në viti si pasoj e përleshjes mes të miturve, një 17 vjeqar ka hunë burjetën. është gazetarja që ndresa tërshani e cilë e ndodhët aktualisht në vendin e incidentit për nësjel më shumë informacione rrëth këti rasti. Një ndresa, lutem, a mund të në përshkruar se si ndodhi e gjithë kjo ndjarë. Ne po ju flasim këtu nga komuna e Vitis, konkretisht nga vendi ku mbrëm në orët e vona të mbrëmjes, ndodhi në fakt një rast i rënd, pasi këtu uh, ka ndruar jet uh, një 17 vjeqar, është vlerëton gjymëshite, i cili uh, këtu është terur nga një bashkëmushatar i ti, të pak të në këtu janë dyshimet e policis dhe prokurorist, dhe në këtë kohë ne po flasim, shenjat e gjakut nga përleshja të rinjve janë ende këtu, uh, dhe dhe pra pas kësaj përleshje, i rio uh, tragikisht në droj jetë, kur u dërgua njëherë në spital, njëherë këtu në u trajtua në fillëmish në vitie, pas ta u dërgua dhe në qendrën uh, e klinike në Gjilan. Rasi pra besuot të këtë ndodhur këtu, kur ka pasur fillëmish një zëngë me stërimve, dhe pas ta i ndodhja dhe therja atylle... që ishte dhe tragike në fakt për 17 djeqarin. Ne kemi qëndruar edhe ta familja Gjumshiti, ata kishën hapur dyër për kryesh nësh, aty venim familjarë për të shprejnë në gushlime për humbjen e djali të vetëm të familjes. Ne kemi biseduar edhe me disa familjarë të tëndjerit, ata kanë thënë që nuk kanë ende asë një informacion sepse pëse kanë dodhur kjo në gjarje, ata vetëm janë lajmruar nga institucionet qëtërore se djali i tyre kanë druar jetë pas një therjem që kanë dodhur këtu në qytet, por ende nuk e dinë se qëfar saktusish kanë dodhur. Ata thënë që në gjarja, në fakti 4 në ditur, zakonin shumë, sepse djalin e tyre njenin si një djal shumë të rritë, urë dhe jo problematik. Me gjitha të, krejt në, në fund të bisedës dhe të për lafeve të tyre dhe muhabetit që bëm bashk, ata të treguan që kanë kuptuar tek pasi që kanë dodhur rasti që familja në të dyshuarit e kanë kushore të largët dhe kjo normalisht e ka um, e ka bërë këngjarje edhe më të rëndë pasi që familja e të ndjerit nuk ka pranuar ende që të bisedoj me kushore të tyre të largët dhe asë nuk i ka pritur ata për kryesh nësh. Ne kemi qëndruar po ashtu të fshati ka bash aty ku jeton familja e të dyshuarit a i cilit po shëndronë në paraburgim. Me gjithë ato të njëtit kanë thënë që nuk dëshirojnë atë që sot të deklarohen për këtë qështje. Këtë janë informacionet nga terini që i kemi mbredhë në lidhje me rastin i cili ka dodhën brëmë këtu në komunën e vitis. Këndrejtë sa falimderi shumë për gjitha informacionet që sot dhe për tanë.